Dhe një këshill për fundimtarët e nderuar xhamat. Kaluam javën si shkoi, momente frike. Një tërmet i fuqishëm e goditi vendin tonë. Kishte shumë vite që na thonë babëllarët tanë se ne nuk kujtohemi që nuk ka ndodhur diçka e tillë. Por se prapë pa mëshirën e Allahut xhe xhelalu. Prapë pa mëshirën e Allahut subhanahu wa taala me krijesat e tij. Se po të do Allahu subhanahu wa taala e bën rrafsh gjithë dhunjan. Por Allahu është mëshirshëm. Dhe mëshira e Allahut subhanahu wa taala e zbut idhërimin e tij. Allahu na jep shenja që ne të kuptojmë, të kthehemi tek ai me istighfar, me kërkim falje, të kthehemi tek ai me tobë të sinqertë. Duke u penduar Allahu xhe xhelalu për gjitha gjunahet që ne kryejm, të dukshme dhe të padukshme, se njeriu është gabimtar. Njeriu gabon, dhe më i miri atyre gabimtarëve është ai i cili pendohet tek Allahu xhe xhelalu, sepse besimtar që beson në Allah subhanahu wa taala gëzohet shumë kur robi pendohet. Allahu xhe xhelalu gëzohet shumë kur robi kërkon falje, aq shumë gëzohet Allahu xhe xhelalu. Kërëtë për tobe, sa pika për sa ose e nësirë një hadith të sakë, ku thot një person është në shkretirë me të vend plot në ushqime me ujë me shkretirës, që s'ka je, a ishtë e ka të vend plot të mërkuar me ushqime me ujë, për janë ndodhë që i ube e të veja, e s'provojnë në lau të jetit e lërë, imagjoni një njeri cili të rime shkretirës pa ushqim, pa ujë, në pikë në vabës, nuk mund të rezistoj të të shumëtit. Në këtë person, përpichet a gjejt dhe vend, në gjitha mënyrët, përpichet e përpichet, përpichet e përpichet, dhe arrim fundi sa është gati duke vdekur, nga lodhe, nga ete, nga ushqimi. Por të në atë moment, Allah të rezistoj a sjellë dhe vend plot në ushqime me ujë këtë personi, imaginojnë një gëzimin e ti. Imaginojnë një gëzimin e ti. Sa të zohë një person që ishte pustekis dhe nga të tivi thot, o sot, ti e robi im, unë jam zotë jytë, nga të tivi e thot. Do të thosht e o sot, unë jam robi jytë e ti e zotë im. Dhe thot pejgamberi sa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala gëzohet më shumë me ataj që i pendoj sa të zohë një person për e gjenë dhe vene ti me ushqime dhe me ujë.